Do të ndalemi pak tek zhvillimet edhe në Kosovë Mshinje, me zotin Nisem Berisha, deputeti PDK-s, ndajmë sot një bisedë. Mirë se vjen zoti Berisha, faleminderit shumë për kohën. Mirë se u gjetë. Ritakohemi shpeshherë së bashku, por këtë herë edhe për një iniciativë të propozuar dhe të nisur nga vetë ju, si deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës dhe deputeti i Parlamentit të Prishtinës. I keni dërguar zoti Berisha veç lajmit të një javë më parë se keni kërkuar një komision hetimor për zonjën Gërvalla. Jeni drejtuar edhe me një letër presidentes Vjosa Osmani dhe në argumentimin tuaj mes të tjera shkërkoni edhe dorëheqjen e saj. Pse? Po tani po filloj nga kjo e fundit. Ju e pa që ne provokojmë të kemi zgjedhje të parakoshme, jo pse zgjedhje të parakoshme janë ndonjë zgjidhje, mirë po është e domosdoshme të ndalit kjo qeverinë keq qeverisin që është duke bërë dhe dëmet që po i shkaktën vendit, jo vetëm në aspektin administrativ, ekonomik e të tjera, zhvillimor, por në më shumë në atë politik. Prandaj kërkesa dhe letra presidentes ka pas pikrisht këtë synim, që ajo me qenë nga pozita e saj kushtetuese dhe mandati që ka, nuk ka fuqi të ndalë këtë qeveri, sepse është pjesë e saj dhe votat i ka si argat i kësaj qeverie, i kësaj partije, në fakt që qeverisët, përndaj edhe dorëheqja saj do të qonë të vendin detyrimisht në zgjedhje, dhe unë me konsideroj këtë si një akt patriotik, një sakrificë që duhet të bëjë presidentja në këtë proces të stërkeqjes së madhe politike që po i bëhet vendit, e me theks duke u bazuar pastaj në veprimet e ministrisë që përfaqëson shtetin në botën e jashtëm, apo në subjektivitetin e saj ndërkombëtar dhe raportet ndërkombëtare që krijohen. Presidentja ka po ashtu këtë rol të përfaqësimit në politikën e jashtëm të shtetit të Kosovës, dhe unë kam menduar se ajo do të ishte akti më i mundshëm patriotik që mund ta bëjë kjo presidente pa ofë për ta përmbushur misionin e saj kushtetues. Kurse sa i përket unë kam kërkuar kjo të bëhet edhe me parlament, çka kemi, po kjo do të ishte, kjo na çon pastaj në krizë dhe në ndalje çoris, por nuk do të ishte zgjidhja e preferuar nga unë. Më mirë është se ajo si akt patriotik ta konsideroj dorëheqjen dhe ta bëj për ta ndalur, për të mos u bërë pjesë e një keqësi që ka deklaruar edhe vetë për shkak të letrave që janë dërguar dhe zotimeve që janë marrë. Kurse sa i përket ministres së punëve të jashtme, ajo veç është në proces të hetimit për çështjet e menaxhimit me kuadrin dhe proceset, për shkak se ju e dini se kur ka ardhur ajo me një vendim i ka shkarkuar krejt trupet diplomatike të Kosovës dhe ka lënë Kosovën po thoj gati një vit pas një komunikim ndërkombëtar dhe diplomatik, pastaj ka bërë emërime militantësh dhe strukturash që ne jemi duke hetuar me një komision. Mirë, po kjo është vetëm një rahon e medaljes, pra se ka pas degradime, ka pas ndalje të njohjeve, sepse është po ju seriziteti, pastaj keq menaxhime të tjera që janë bënë për ministri që po hetohen nga një komision hetimor i kuvendit, edhe pse po mundohet me u sabotu nga mazhëronca që janë pjesë e komisionit dhe janë pastaj pjesë shumic, por në anën tjetër të medalje pastaj shifën edhe veprime të tjera që janë të karakterit edhe antikushtetuese dhe antiligjor, me theks këto letra që u pranuan para disa ditësh edhe me të cilat janë marrë zotime, domethënë që janë tek kalim i autorizimeve që mund të ketë ministria, po dhe vetë qeveria e cila është e autorizuar nga me konstitutë që ti përfasoj Kosovën në dialog. E tashti, këto letra që ju drejtuar Këshillit të Evropës, qoftë ajo në nënshkruar nga tre liderët kryesorë, qoftë kjo e ministrës që dërgoj kuptohet në emër të qeverisë, edhe nxitën këtë përplasjen presidencë dhe qeveri, atëre për mua këtu përbëjnë mjaftushëm shkasët këti komision dhe hetimor enkas për këtë pjesë që ka shkaktuar ministre e jashme edhe për të ndalur ato zotime që ka marë për të zbatur edhe po për të implementuar këtë asociacionin në cili ka ingerenca të një autonomie territoriale politike e që është ndesh me gjendin faktike dhe me realitetin, por edhe me parimin unitaritetit kushtetutës. Zoti Berisha, nuk i besoni qoftë zotit Kurti, qoftë zotit Konjusa apo edhe zonjën Sosmani ku flasim për mos koordinim në lidhje me letrën drejtuar Këshillit Evropës? Po, letrën ata kanë dërguar bashkërisht, zotimet që kanë marrë për zbatimin e këtij asociacioni me këtë statut, unë mendoj se rrezikojnë integritetin kushtetues dhe politik të vendit tonë, shkelin parimin e unitaritetit. Pastaj ajo është vetëm një statut që e ka shkruar një OEC ndërkombëtare, e cila unë kam shumë dyshime se duhet të jetë subvencionuar dhe financuar nga vetë Serbia.
për ndryshe një statut tim për Kosovën s'mund ta shof, s'mund ta pranonte askush. E deri se këta kanë bën një letër me tre nënshkrime se do të zbatojnë gjitha detyrimet që dalin në procesin e dialogut dhe detyrimet ndërkombëtare që kanë futur Kosovën, kjo tregon se janë shndruar në një rrezik për Kosovën. Prandaj krahas hetimit të ministrës jashtëm dhe veprimeve të saj në veprime antikonstituese, antiligjore, unë mendoj se presidenti është ajo që duhet ta ndalë në këtë rrugë kryeministrin duke u dërhequr vetë. E kuptoj, keni gjetur mbështetje, zoti Berisha, sa unë e përmenda që është një kërkesë e juaje, një iniciativë e juaje dhe përmes letrës zyrtare për zonjën Osmani. Keni gjetur mbështetje? Po tani, shqipe, mund të ketë edhe mos pajtime në qëndrime të leadershipit, po unë e s'pari do të kërkoj mbështetje në partin time, mund të ketë mos pajtime të azam të ndonjerit nga ashtu, unë përfaqësoj një komunitet që lidhët me subjektin politik që në emër të cilit jam në kuvendin e Kosovës, dhe unë besoj se qytetarët e Kosovës që vërtet kanë patriotizëm e ndjenë rrezikun për cilin po flasë, do të mbështesin këtë iniciativë dhe kjo do të imponojë edhe nevojën edhe nga spektri politik që kjo iniciativë të mbështetet. Më herët, para se të kërkuar që në zgjedhje, unë kam propozuar dhe koincidenca është me një qershor para një viti, 2023, kisha bërë një kërkesë të njëjtë ndaj presidentes që ta çojë vendin në qeveri teknike. Nuk e kam ditë se përputhen data, por e pash në media që i dhanë hapësirë, se pikërisht një vit më herët me një qershor kisha kërkuar të njëjtën gjë, por atëherë kisha kërkuar një qeveri teknike me gjithë përfshirëse, pra me bazë gjë, një qeveri të shpëtimit, sepse ky rrezik për Kosovën po kanoset çprej se kjo qeveri ka ardhur në pushtet. Prandaj edhe kësaj radhe koincidencialisht unë kam kërkuar sepse po shoh si vetëm në mundësi me qenë se zgjedhjet u pa se janë të edhe pse janë të domosdoshme, është e pamundshme të mban. Po pse është e pamundur zoti Berisha, autoroqët ju nga ideja e shpërndarjes së parlamentit dhe dërgimin e vendit në zgjedhjet e reja, sa ju e kishit në dorë që ta inicionit, edhe të siguronit edhe votat e vetëvendosjes në pushtet. Kush u tërhoq? Tani janë këtu janë dy arsye. Një është vetë lëvizja vetëvendosje dhe opozita kryeministe, me këto zotime që ka marrë në aspekt ndërkombëtar, të cilat më nuk e bëjnë fitimtar, bile përkundrazi qytetarët tash e kanë lexuar dhe në bazë të shumë ekspertëve të drejtës ndërkombëtare, të gjitha ligjet penale në evropiane do ta denonin për tradhti sepse është shkelje interesit kushtetues të vendit. Edhe kështu që ky e din pozicionin e tij dhe normal se nuk don me u përball me zgjedhjet. Kërkesa e dy partive tjera opozitare për dorëheqje do ta shpëtonte sepse atë do të mbas kushtetutës tonë në 95.5 kur heq dorë kryetari, kryeministri atë presidenti jam në konsultim me partinë fituese apo koalicionin e mandaton kandidatin e dytë nga e njëjta parti apo koalicion fitues. Kjo do të ishte një formulë shpëtimi e tij, mirëpo nuk arritën me u bë votat as në këtë drejtim. Formula jonë ishte e vetmja është ajo praktike që është zbatuar disa herë deri më tani dhe që do ta shkonte vendin zgjedh do të turojë të mbajë të caktoj data zgjedhore, mirë po nuk e morën për krajën, si duket këto dy parti tjera në opozitë që jemi, le të këtë okay, kanë pa sondazhe, dhe tani po bënë sondazhe të subvencionuara vetë, po dhe të tjera, dhe kanë pa nivelin poshtë të përqindjeve dhe ju kanë figurë një futje në lojtë tjilë, tani kurdo që do të mbahen, unë kam bindjen se populli tashmë e ka lexuar se pa Partinë Demokratike dhe me ndaljen e Partisë Demokratike janë ndalë të gjitha proceset shtetërore në këtë vend. Në qeverisën e saj të gjithë janë dëshmitarë se ka pas zhvillim, ka pas ndërtim, ka pas rritje pagave, ka pas shërbim civil edhe administratë profesionale, ka pas gjysmë të pavarur, tani gjithë shka është në një kontrol strikt, dhe më thonë një kapje tipike diktaturave ndaj shtetit, dhe unë kam bërë një kalkulim tani se u bën regjistrimi i popullsisë civile. A e dini se sot në Kosovë figurojnë diku 560.000 njerëz që kanë lëshuar Kosovën. Më vjen keq të po them, por e kam hëlumtuar edhe një dokument të Çubrilloviçit deri në kohën e Miloševićit. Janë larguar 520.000 njerëz dhe ata fukarejnë me ato leska që kanë bajt me ikë për trushki që ka qenë programi i shpopullimit të territorit. Kurse sot në Liri, duke qeverisë vetë, për 23 vite, Kosovën e kanë shumë 560.000 njerëz edhe që janë shumica 80% me diploma universitare. Unë mendoj kjo du tjetë shqetësuese jo për një përfaqësues partish, as aspektin partijak, për në aspektin kombëtar dhe shtetëror dhe jo vetëm për Kosovën, por edhe për Tiranën zyrtare dhe për të gjithë. Zoti Berisha, duke qenë se mund ta quajmë edhe një lloj dështimi atë të përpjekjes që në parlament të bëni votat për shpërndarjen,
e parlamentit dhe dërgimin e vendit në zgjedhjet të reja. A mund ta lexoj unë edhe si një thyerje pas darkës së famshme për cilën e kemi folur me zotin Krasniqi dhe zotin Kurti, se u duk sikur u gjet gjuha e përbashkët. Tani duket sikur kemi një distancim, përsëri akuza në drejtim të zotit Kurti, ka një thyerje? Po, shife, une dhe kur ka ndodhë darka, që darka nuk ka pas asë të qëllim tjetër përves të caktimit të datës zgjedhjeve, kam konsideruar dhe kam dyshuar se ky njeri që është rëgur serios edhe në raportet ndërkombëtare të Kosovës si përfaqësues i Kosovës me mandat kushtetues në si subjektivitet ndërkombëtar i Kosovës në raportet ndërkombëtare, ky njeri ka treguar jo seriozitet në raport me partnerin dhe aliatin tonë siç janë Shebaku edhe vendet e Kmitit edhe Kpojnë. Prandaj nuk kam prit seriozitet as në këtë takordim, mirë po me qenë se ishin dakorduar se të kalojnë marrëveshjet ndërkombëtare dhe të caktohet një datë zgjedhjeve, e kam pasi mundësi sepse ky është në pozicionin më të keq dhe më shumë t'i ka konvenuar Albin Kurti ta bëjë për t'i shpëtuar procesin politik në cilin është futur. Por është mashtrues, pra është specializuar për mashtrim, edhe në kompromis do të ndodhë ky mashtrim. Tani për ne të kemi treguar si parti, kemi treguar seriozitetin tonë, sepse në momentin që kemi dalë me idinë e zgjedhjeve të parakoshme, ne kemi nxjerrë edhe kandidatin e moshën për kryeministër, një njeri që ka një pedigre të fuqishme dhe siç e kam thënë shumë herë, në nënshkrim i tij është në të gjitha projektet zhvillimore për këtë Kosovën e re që shihet pas lufte. Kështu që do të ishte shpëtimi i vetëm për të ofruar një qeverisje të re, një drejtim të ri për këtë vend, i cili është futur në një stërkeshje nga cila vështirë dilet pa pasoja fat gjata për vend. Një koment nga ana juaj doja zoti Berisha në lidhje me përfshirjen e Albin Kurtit edhe në zgjedhjet në Luginë Preshevës, meqense u mbajtën një ditë më parë zgjedhjet, një nga këshilltarët e zotit Kurti ka shpallur edhe fitoren që prej mbrëmjes së djeshme, flasim për zonjën Ardita Sinani, si keni parë ju, keni parë në fakt si ndërhyrje apo është normale ajo që Kurti thotë, unë shkoj atje ku më thrasin, më ftuan shkova. Ai tani po përdor pozitën e kryeministit, në fakt po keq përdor, për ta marrë atë rolin e liderit kombëtar. Mirë, po diçka e tillë është e pamundur. Ju keni pasën në Malzi ka dalë një prototip i tij dhe ju dini çfarë do me i bani edhe Malizi edhe vet shqiptarëve në Malin e Zi si element shtet formues si Malin. Provoi të njëjtën gjë në Maqedoni deri në atë nivel sa u deklarua se kjo tendenca pra të tatë erdhin nga përplaset shqiptare që ishte turk. Pra i krijoi një përqarje dhe tani asnjëra nga subjektet ose koalicionet shqiptare në Maqedoni nuk mund të jenë pjesë e qeverisë në emër të ligjit banditerit apo marrëveshjes banditerit, e cila kur është mbi 21 deputet i ka një koalicion fitues shqiptar e me detyrim është pjesë e qeverisë. Kurse tani mund ta merr si patërica i mund të futë vërmëroja këtë doj atë grupin e shqiptar që i mori faktikisht. Por ata nuk janë në emër të detyrimit ndërkombëtar që ka Maqedonia, qeveria që bëhet Maqedoni, por i mori thjesht si patërisje, po i duhet për ato vota shqiptarëve që ja japin fuqinë. Edhe në këtë rol besoj se është tet i vogël, do është një njerëz që është dëshmuar i dëmshëm edhe për vetë kombin në formën se si ka ndërhyrë. Kur liderët e Shqipërisë pas Kosovës nuk kanë bërë ndërhyrje në proceset politike të vendeve ku shqiptarët janë dhe kur shqiptarët mundohen të krijojnë identitetin e tyre politik, ata ju kanë dhënë vetëm mbështetje, po jo ndërhyrje të tilla të karakterit mbështetje të një subjekte të stadion. Ne duhet të arrojmë imunitetin ato territore, kurse rol ky me veprimet që ka bërë, ju e dini se nuk ka luajtur këtë rol, ka krijuar përçarje, ka krijuar përplasje në emër të dëshmitar përplasje. Edhe në shqiptarët e Maqedonisë, edhe në këta të Kosovës lindore, jo Luginës së Preshevës, sepse është term slav Luginë të Preshevës, por është Kosova lindore. E kuptoj. Edhe diçka të fundit, zoti Berisha edhe si antar i Komisionit të Mbrojtjes, jeni, nuk e di nëse keni kërkuar apo jo informacione apo ndoshta edhe të thrisni ministrin në komision në lidhje me një deklaratë të bërë vetëm pak ditë më parë edhe në A2 CNN për tre brigada të ushtrisë serbe të cilat qëndrojnë shumë pranë kufirit me Kosovën. Në fakt edhe ministri serb i Mbrojtjes Bratislav Gašić ka shkuar atje edhe ku është takuar me pjesëtarët e brigadës të ushtrisë toksore, ka diçka për cilën duhet të shqetësoheni? U mendoj se kjo është në separi nga ona serbisës në retorikën serbe, që më përmendohen se sa herë ka kriza në veri, sa herë ka kriza në Serbi, në Beograd, ata e orientojnë nacionalizmin ka Kosova. Kjo është shkolle vjetër e Miloševićit, e përcjellur edhe deri te ky që është Gebelsi i tij apo Zadanci i tij gjatë kryes së krimeve e gjenocidit në Bosnë, në Kosovë, ku do tjetër. Prandaj është thjesht një retorikë serbe, kurse
nga ona qeverisë tonë nuk e shoh të korrekt as të dershme që të paraqitet një gjendje lufte. Këta po flasin thua se Kosova është një anarshi, nuk ka as kushtetut, as ligje, nuk ka as një mandat ndërkombëtar të KFOR-it. Kosovo Force është pjesë e NATO-s dhe sulmi në Kosovë do të thotë është cenim drejt për drejt i mandatit të NATO-s në Kosovë. Dhe nuk e di ku po gjen kurajën që t'i mbajnë tension qytetarë. Frikësimi qytetarëve, mbajtja në tensione dhe psikozën e frikës nga luftrat është metodologji pune e regjimeve të majta totalitare dhe diktatoriale për ta shmangur vëmendjen e qytetarëve nga temat që janë ndjeshme për ta të karakterit social dhe mirëqenies. Unë mendoj se në krahas asaj që ndodhi me mospranimin Qytetit Evropës, që besoj se partnerët ndërkombëtarë munduan të na ruajnë nga një rrezik i radhës, sepse hyrja në Qytetin Evropë do të ishte detyrim i zbatimit të planit franko-gjerman dhe të statutit, që të dyja cenojnë integritetin dhe parimin e mentalitetit të shtetit dhe instalojnë atë një autonomi territoriale politike. Krahas kësaj e kemi tendencën për të larguar dhe nga një shqetësim më i madh. Ju keni pas se me regjistrimet e fundit kemi dalë dikun 1.600.000 banorë, jo tamam, dhe nuk kanë arritë evidentuar shumica mërgatës, sepse nuk jo është bërë sëqarimi plot, kam qenë vetë, kam nejtë me ta, e kam pasi ku i kanë defektet. Pra, kur janë zgjedhjet, janë zerën fletët dhe imësojnë si të votojnë, kësa e radhe nuk u shqetsuan shumë, dhe sot kemi 1.600.000, po të marim, vitin 2011, kur kishim 1.780.000 banorë, 25.000 lindje i kemi në vetë. E kemi që të tëtë brenda 23 vite i bjën të ikun 557.000, 75.000 linje në Kosovë, du t'jenë në Kosovë. Nëse i morim vdekje që kanë qenë 8.500 vdekje në vitë, herë 23 vite janë 198.500 vdekje. I zbresim këto, pra Kosova në këtë të regjistrimë është dashtë i kërë 2.106.000 banorë. Për fatë keshë janë 1.600.000 që të tëtë 560.000 banorë e kanë shumë Kosovën në pashe, në liri. Dhe kjo është shqetësimi më i madh që duhet ta kenë shteti jonë, Kosova jonë, po dhe shteti Shqipërisë për humbje në luftës në pashe, se ta thash që nga koha që Brilovicit me plane, me elaborate, dhejtë e Miloševiqi ishin larguar në 520.000. Kurse tash po flasim në pashe, në liri, duke qeveris vetë me gjitha mundësit, me ndërtu një jetë më të mirë për qytetarët, jenë 5, të gjithë këta jenë 80% me diploma universitare. Dhe Kosova ka kapacitetet që të mos ketë pagë në 1.000 euro. Sot njerëzit jenë nga ikin nga mjerimi social, nga pa perspektiva dhe si jenë vrash presat. Pra ndaj, unë e krejtë këtu i konsideroj në kuatër të kësaj retorike dhe është të pandershme për një qeverit Kosovës të shërbet me metodat njëta të shkollës vjetër të Belgradit. Zoj Berisha, faleminderit shumë që ndatë me ne dhe letrën tuaj drejtuar presidentes Osmani dhe hapat që do të ndiqen më tej, do të ndjekim me gjast për sëri të ndajmë bisedat e tjera bashkë. Ju falenderoj shumë për sot dhe javë të mbarë. Faleminderit edhe ju për mundësinë dhe interesimin.